Ndahet nga jeta Edmir Kapidani, lider i Partisë Demokratike të Durrësit për vite me radhë. Edmir Kapidani ka lindur në 13 shtator të vitit 1952 dhe që i ri u bë një nga sportistë talent i notit me titullin kampion kombëtar. Mbaroi studimet në Universitetin e Tiranës në degën matematik dhe shërbeu për shumë vite me radhë në Has të Kuksit si mësues dhe më vonë në fshatrat e Durrësit. Kapidani mbështeti lëvizjet e para demokratike duke u bërë një nga emrat më të rëndësishëm të së parës parti opozitare në qytet. Në vitin 1994, ai zgjidhet kryetar i Partisë Demokratike për Durrësin dhe antar i Këshillit të Përgjithshëm të Partisë Demokratike Shqiptare. Në vitin 1996, Edmir Kapidani do të jetë kryetar i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Duke ndjekur karrierën politike, ai do të bëhet pjesë në kabinetin e qeverisë si zëvendës ministër i arsimit. Në vitet 2000, Edmir Kapidani do të drejtojë sërish Partinë Demokratike të Durrësit, ndërsa nga viti 2009 deri në vitin 2013 do të drejtojë një drejtori të rëndësishme në Ministrinë e Mbrojtjes. Një sëmundje e gjatë dhe rënd i mor jetën Edmir Kapidanit, qytetarit model të Durrësit, politikanit aktiv dhe të urtë, intelektualit kaq të respektuar nga të gjithë. I gjithë Durrësi ruan respekt të thellë dhe priti me hidhërim ndarjen e tij nga jeta. Televizioni Adrianet shprengu shëllimet më të sinqerta për këtë humbje të madhe.